إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الله استندروار الله سبحانه وتعالى ثبنا القرآن اعملوا آل داود شكرا الله سبحانه وتعالى نترغن نكت آيات غطات punoni ju o familja Daudit alayhi salatu wassalam duke falendëruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon në këtë ajet dhe urdhon që familja e Daudit alayhi salatu wassalam që ta falendrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala duke bërë vepra të mira dhe duke u treguar se janë mirënjohës ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu e ka që bindni, veproni, nështroni urdhrave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Se Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë i'malu, veproni. Nuk I ka thonë o familja Daudit thuani. Do të thotë që Allahu subhanahu wa ta'ala prej nesh kërkon vepra. Se njerëzit me gojë thojnë falënderit. Jam mirënjohës me gojë, por me vepra janë larg. E Allahu subhanahu wa ta'ala me këta jetë donë të na tregon që ne duhet të tregojmë bujarin tonë, që ne jemi mirënjohës, që ne jemi falënderues ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, ndaj mirësive të Allahut subhanahu wa ta'ala, po ashtu ndaj krijesave të cilët të afrojnë një vepër të mirë apo një ndihmë, ne duhet të tregojmë me fjalë dhe me vepër që ne jemi mirënjohës ndaj asaj që na ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Se Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa qalilun min ibadiya ash-shakur, shumë pak prej njerëzit janë mirënjohës falënderues. Kështu na mëson Allahu, kështu na tregon Allahu. Për këtë arsye nëse Allahu subhanahu wa ta'ala të ka dhënë mirësi, të ka dhënë bollot, të ka dhënë pasuri, atëherë tento pasurinë tënde ta shfrytëzosh në halal. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala ta ka mësuar ta blesh një televizor, tento ta shfrytëzosh në halal. Nëse ke internet, ka mundësi të paguash mujor internetin, tento ta shfrytëzosh në halal. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala të ka udhëzuar, të ka pasuruar me dituri, tento këtë dituri, këtë udhëzim të shfrytëzosh dhe t'ja mësosh të tjerëve dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Tento të jesh ti një model I mirë, të jesh një ornak që njerëzit të kenë lakmi kur të shohin që ke me të vërtet qenë ka një musliman, ashtu si I përshkruan Allahu në Kur'an dhe si na përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse Allah subhanahu wa ta'ala të ka furnizuar me pasardhës, tento të jesh I sjellshëm, tento t'ja mësosh dinin Allahut, tento t'i ruajsh nga kurthat e shejtanit, lut Allahun subhanahu wa ta'ala që pas arsin tënd dhe ata të cilët do të vinë pas tyre, kërkote Allahu që Allahu t'i mbrojë prej shejtanit të mallkuar, se Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon për gruan Imran që ka thënë wa inni u'iduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytanir rajim, kur ka kërkuar prej Allahut ka thënë o Allah, unë kërkoj mbrojtjen tënde për këtë dhe për pas arsit që të vinë pas kësaj. Shiko, të parët tonë janë konë mirënjohës dhe Allahut, kanë kërkuar qatë begati që jep Allahu, që Allahu t'ja ruaj prej shejtanit, t'ja ruaj prej syve të këqij, prej zamrave të smura. Vëllezër, xhamat, ne jemi tash në përfundim të vitit. Kemi maturan, ka të kthehemi, ka të shohim si. Tash, në këtë
mirësi që të ka mundësur Allahu t'i mbarojsh 8 vite fillore, ka të ka mundësur Allahu t'i mbarojsh 4 vite shkollë të mesme, të ka mundësur Allahu t'i mbarojsh një fakultet, ti, a je mirënjohës dhe Allahut apo jo? A je falenderus dhe Allahut apo jo? Apo prej tash ke përgatitur ku të shkojsh ta i dhrosh Allahut? Forma e festimit të cilët bojnë maturantët tonë nuk është formë që i mirënjohës ndaj Allahut. Ti je forma që bën je pordhues ndaj të mirave të Allahut. Ta ka mundësor Allahu të korish sukses. Ta ka mundësor Allahu të mbarosh një shkollë. Ta ka mundësor Allahu subhanahu të kalosh sa vite. Tash ti a je ndalë, tash të meditojsh. Këto 4 vite, a je meritor për çka diploma apo jo? Këto 4 vite, si e sjell me mësuesit dhe mësuesat dhe profesorët dhe profesoreshët? Si e sjell me shok tuj? Si e sjell me administratën? Si e sjell me pastruesit në shkollë? A duhet të kërkosh halallëk prej tyre dhe falje? Apo duhet të menaxhojsh tash ku me cilën hotel me shku, cilën restorant, çfarë tesha me blej, ku më alik kerin e shtrenjtë, dhe me cilën vajzë do të shkoj, dhe cilën hotel do të shkoj, dhe sa ditë të ri, edhe çfarë harame do të bëj. Mirënjohës jam, falenderoj jam. Ti je mohues. Për këtë arsye, duhet që ne të ndalemi të meditojmë. Pikë pari, të shohim a jemi që i meritojmë çdo diplomat. 1. 2. Të kërkojmë falje prej profesorëve që ju kemi bërë pa drejtësi, 8 vite apo 4 apo më shumë. Që ju kemi bërë zhurmë, që kërkojmë halallëk. Pastaj, pse kur vjen koha e haxhit, gjithë flasën pse parat e haxhit me parat e haxhit nuk bëjnë shkolla dhe spitale. Pse me parat e maturave nuk i bëjnë nxitni ato të bëjnë shkolla dhe spitale. A e dini sa shpenzimet bëhen? A e dini sa harxhimet bëhen? Pse kërkoni që t'i limë në shkolla dhe t'i drejtojmë? Pse çdo para që i bëjnë në maturë nuk i të bëjnë që si vjetë nuk do të festojnë maturën, parat si cili person që do të ashton 200 euro, apo 500, apo 1000, do t'i të bëjnë, dhe ne dhe bëjmë një ndryshim si vjetë në vendit tonë, dhe limë një shkollë, dhe renovojmë një shkollë, apo mësuesit i cili nuk ka një makinë dhe që ablem një vetur si vjetë, për mundin sakrificën me vite që ka bëjnë. Ka sakrifikuar që janë sabrin, ja kemi prish, edhe nervat ja kemi shkatrua. Ata na kanë mësuar, ata na kanë orientuar, ata na kanë treguar se si të mësojmë, si të lexojmë, si të shkruajmë, si të bëhemi ne që të dalmi të flasim para publikut sot. Ata janë që duhet të t'ja u kthejmë me mirësi, të jemi mirënjohës, të jesh mirënjohës dhe Allahu. Falenderues do të thotë që ti tregosh një student i dopt se nuk e marr pjesë në natën e maturës ku ka muzikë, ku ka alkool, ku ka të kërcënime, ku ka veshje më e keni pa vet. Nuk ka hije. Përkundrazi ti nëse nuk prezanton, ti je ai i cili tregon që ti je mirënjohës dhe falenderues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Të jesh falenderues ndaj Allahut është punë e madhe. Të jesh mirënjohës dhe Allahut shumë punë e madhe. Për këtë çdo student, dhe çdo studente, çdo nxënës dhe nxënëse që është maturant dëgjojnë këtë fjalë. Se të jesh falendërues është prej emrave të Allahut subhanahu wa taala. Allahu thot në Kur'an: "Fa inna Allaha shakirun alim." Me të vërtetë Allahu është falendërues dhe i gjithdijshëm. Allahu subhanahu wa taala thot: "Wallahu shakurun halim." Allahu është falendërues dhe nuk nxiton në dënim. Nuk dënon Allahu më njëherë. S'është i butë, halim, të pret ti të pendohesh, të pret që ti të kthehesh, të pret që të drejtohesh dhe të kthehesh te Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala nuk e dënon njeriu më njëherë. Allahu subhanahu wa taala për veprat të pakta që bën në këtë dunjë të shpërblen shumë nëse është një jetë i mirë. Për gabimet të shumta që i bën me vite, nëse ti pendosh dhe kthehesh te Allahu subhanahu wa taala, Allahu gjithë t'i fal. Shiko, për pak të shpërblen shumë, për shumë gjunahe t'i fal nëse kthehesh,
Por ma e çuditshme dhe ma e mirë, çfarë dobi e ka se në dynjë të lip ditë të caktuar, orë të caktuar, vepra të caktuar, me kohë të caktuar, kurse në ahiret të jetë pa kufi. S'cakton. Plotke. Sa të do zemra, sa të do në shpirti. Shiko, për para, në këtë dynjë. Allahu të jep shumë, dhe Allah thot në Kur'an, kulu washrabu haniyan bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah subhanahu wa ta'ala në kiamet, kur do hinë banorët e xhenetit në xhennet, Allah do t'u thotë këtyre ju bëfshin mirë ushqimi dhe pija. Pse? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kjo është rezultat, kjo është dhunti për shkak sakrificës ju që e keni bërë në të kaluarën në dynjë. Kur njerëzit kanë bërë gjuna, ti ke ikë gjunafit. Kur njerëzit kanë vjedh, ti s'ke vjedh. Kur njerëzit kanë gënje, ti s'ke gënje. Kur njerëzit kanë shku mbas haramit, ti e ke hip prej haramit. E thot këtë ke për shkak asaj që në të kaluarën ti e larguar dhe ke pasur ikë Allah subhanahu wa ta'ala. 2. Të jesh falendërues është cilësi e pejgamberëve të Allahut. Paramendo modër dhe vlla që mbaron shkollën. Kujdes, mos të mbështron shejtani dhe shokët e shejtanit. Se cilësi e pejgamberëve të Allahut, Allahu na tregon na përshkruan për Nuhin alayhis salatu wassalam dhe thot innahu kana abdan shakura. Me të vërtet ai është rob falendërues. Për Nuhin alayhis salatu wassalam. Allahu na tregon për Ibrahimin alayhis salatu wassalam dhe thot shakiran li an'umin ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Është kanë mirënjohës ndaj begative të Allahut. Për Ibrahimin Allah thot, ndaj mirësive që e ka dhënë Allah e ka zgjedhur Ibrahimin alayhis salatu wassalam dhe e ka udhëzuar në rrugën e drejtë. A pe shihni se pejgamberët e Allahut janë kanë falendërues ndaj Allahut subhanahu wa taala, ndaj mirësive të Allahut subhanahu wa taala, e ti që të dha Allahu bukuri dhe mençuri dhe ta mundsoj që të mbarojsh një shkollë në fund vend të bjerë sejdë të shukër, të përgatitësh që ta hidhrosh Allahun, Allahi nuk ja vlen dhe nuk je mirënjohës nëse vepron këtë vepër. Të jesh mirënjohës është urdhër pejgamberit të Allahut subhanahu wa taala. Na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Allahu thot në Kur'an: "Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir." Të jesh mirënjohës ndaj meje, ndaj Allahut dhe ndaj prindve tuaj, se të mund të ta ktheheni nesër. Do të jesh mirënjohës ndaj Allahut, se Allah të ka dhënë meje, s'ta ka dhënë baba dhe nona. Aman të jesh falendërues ndaj prindve, se të kanë dhënë parë, janë munduar, janë lodhur, kanë hek vetë, kanë vetëm keq që ti të bësh të marrësh një shkollë. E ti me ato parat, me mundi, me ndjerës të prindve, me shku me i dhru Allah subhanahu wa ta'ala, atë çfarë falendërues je ndaj prindve? Për mundin, për stresin, për trishtimin që kanë pas ndaj prindve, ndaj fëmijëve të tyre? Kujdes, rjesët të kthesh te Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala ka porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë: "Balillah fa'bud wa kun min ash-shakirin." Dhe Allahun adhuroje dhe bëhu falendërues, mirënjohës. Allahu subhanahu wa taala na tregon për Musain alayhi salatu wasalam thot: "Fa khudh ma ataytuka wa kun min ash-shakirin." Merë pra atë që ta dhash unë ti o Musa dhe bëhu prej mirënjohësve, prej falendëruesve. A jemi në mirënjohës ndaj asgjërave që na ka dhënë Allahu? A jemi në mirënjohës dhe falendërues ndaj mirësive që na kanë dhënë njerëzit? A jemi në falendërues ndaj atyre të cilët na zbatën dorën? Një pyetje. Përgjigjja jetë secili. Cili prej studentëve apo nxënësve, pasi që ka mbaruar maturën dhe ka pas një donator që ja ka paguajt fakultetin, apo provimet, apo i ka dhënë një stipendi, ka shku e ka blen një stilograf, apo një laps, apo një dhuratë 50 denarëshe dhe ja ka dërguar atij personit i cili me vit është kujdes për atë. Ai ka bëhe, ti mu knash, ti me do një nxënës i suksesshëm që nesër ta shërbesh umetin, ama ti e ke kthime të mirë. Ti a je mirënjohës ndaj atij personit. Ti a i ke treguar që unë nuk ta kam harru këtë mirësi. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush ja bën një të mirë, kthejnja me të mirë. Nëse nuk keni mundësi thuaj Allahut është problem. Kthejnja, çdo me mirë, derisa të mendosh që ti i ke dorë hapit.
Kështu na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe Allah subhanahu wa taala I ka porosit gjithë besimtarëve, ka thonë: "Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Ju bëni falënderues, mirënjohës ndaj Allahut subhanahu wa taala, nëse jeni ju ata që me të vërtetë e adhurojni Allahun subhanahu wa taala. Lutë Allah subhanahu wa taala që Allah të na bëjë prej tyre që jemi falënderues ndaj Allahut, ndaj mirësive të Allahut, ndaj suksesit që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Lutë Allahun që Allah të na falë mëkatet tona. Vëllezër, ne si besimtar, si musliman, sa jemi mirënjohës ndaj begative që na ka dhënë Allahu në trupin tonë. A jemi ndarë në herë të mendojmë për zemrën që e posedojmë, për gjuhën që flasni, për si që kemi, për veshët që kemi, për komët që a ti më mendon se shumë lehtë të ecish? Shumë lehtë është ti shë? Shumë lehtë ti që dëgjon? Shka këshirë shpitar sa njerëz që në karike? Shko këshirë në shpitar sa njerëz nuk shohën, sa njerëz nuk dëgjojnë. Mendon se maftësit tuja janë ta. To janë që ne ka dhënë Allahu, to mirësi, e këto mirësi ne do t'i ruajmë. Dore dhe kujto, zorët që I kena mbarë, të hova dhe trashë që janë. Dore dhe shikoj dama, shikoj nervë, shikoj truni, të janë mirësi të Allahu, që ne ka dhënë Allahu, ne duhet të kujdesmi, mos t'i kthejmë me mëkatën dhe me gjuna, duhet t'jem falenderos dhe Allahu. Shko në spital, shko privat, dhe shoh se sa pagesat banë për një analizë. E ti Allahu ti ka dhënë këto mirësi dhe ti nuk je mirënjohës, dhe don me këto mirësi që ti ka dhënë Allah subhanahu wa taala, ti ta idhësh Allahun, bëhu mirënjohës, mos u bën që ti mohosh të mirat e Allahut, se Allahu ta ndron gjendjen. Allahu ta ndron dakik gjendjen. Sa për njerëzi kanë ra, janë zgjur në mëngjes nuk janë mirë me shtet. Sa për njerëzi janë duke ecë, janë rëzu dhe kanë mbaruar jeta e tyre. Sa për njerëzi duke menduar të bëjnë një mirësi, një knasi dhe janë sprovuar dhe kanë bërë në policë. Sa për njerëzve ndalë dhe kujto se në moment mund të ta marrë Allahu subhanahu wa taala fuqinë dhe mirësitë që ti ka dhënë. Është shumë raste, shumë të rrëfime që Allah na tregon në Kur'an, që njerëzit pasi që ja ka dhënë mirësitë e kësaj dhunjoje, ja u ka marrë kur ato I kanë mohuar mirat e Allahut. Ja ka marrë që Allah subhanahu wa taala që tregon që thot Allahu ja ka vesh petkun e frikës dhe mundësisë. Kur ata I kanë haruar dhe I kanë mohuar të mirat e Allahut, edhe pse të mirat e Allahut ju kanë ardhur ka çdo an. Ka çdo an. A që fut valishin të mirat e këtëve nga çdo an, apo? Apo është zullum po ngase. Ja, pra Allah subhanahu wa taala e çon zjarrin. Miru ti me zjarr tash. Luftoj zjarrin si të duash. Ti mendove se Allah do të harroje për zullumin që e mën? Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala të lam ti shfrytëzosh mirat e ti, vetëm kur ti dhrohet Allahu të hak mirat dhe të marr. Lut Allah subhanahu wa taala që Allahu të na bën për atyre që jemi falënderues ndaj Allahut. Lut Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon gjithë në xhenetul firdaus wa aqimus salat.